aje ka qenë shpinë veti. Tekstet shkollore, po e këtyne beletristikës, letërsia artistike. Edhe ajo është në kuadrë, na e qushim redaksia e botimeve. Qa pas që, ose tash, nëse nuk jeni a i lodhë? Më në vazhdojmë dhe pak. Qovë se si në lodhë. Jo, nuk si në lodhë, veç për juve e kom halë. Edhe pak për shtimë. Te spaksojmë për atërë. Po hum qëfë me folë, që para se mi intervistu e kemi pas shumë të rëndësishme që ekzistojnë sa momente të rëndësishme në zhvillimin e historisë, në bëllishme me thonë, që janë 68-ta, 74-ta, 81-shi, 89-sha, 90-ta. Edhe ju keni qenë gazetar në për tona të periuda, që është o fascinante ma së pari që keni... Ke më rrinë, thujtë. Edhe... Unë para që e sot me folë për 68-shën, qësh e keni... qësh va gjetë juve si gazetar, edhe a keni mbulu si në gjarje, krejtë vargën në gjarje për 68-shën? Që para 68-shët ka ndodhë 66-shën një gjarje shumë e rëndësishme për historinë tonë. Nështë anë e i fatë i unë i s'ne ka malkuë, zote, historikisht. Kishtë ndodhë duket, si mas gjitha fakteve historike, një përplasjen kreun Jugoslavë, Tito me Sërbet, kryesisht, ose Kroatit, Slovent me Sërbet. Sërbet kanë përbon atë kohë edhe ma vonë shumicën e popullësisë të Jugoslavisë edhe Sërbët kanë qenë ata që i kanë projektuë një Jugoslavi, i herë mretnije ma vonë shtetë federal të asa Jugoslavije. Dikun me 60% kanë qenë, si me thonë, si përkatsi në atë federatën Jugoslavë. Edhe ato shërbimet e tyne në nivel dëvenit kanë pasë Rankovici, që një personi i dytë i pushtetit Jugoslavi, njëri i dytë me njërë mas titës në pushtet e i pari në polici. E policia krejtë punë të ndorë, se shtetë policorë. Edhe nisin, do me thonë, me zbërthyë, me që mobilizuë, me atë thyë kamët asaj mundësie, në atë ku unë kom qenë ushtarë. Në gjarja ka marrë emnin plenumi 4 i lidhës komunizmëve të Jugoslavis i Brioneve. Brione është në Sloveni ku Tito ka kaluë, si me thonë, jetën matë mirë, një bënd stërlukësës, unë e këm pa, ajo është baraz me ato një prala, një imaginat, zdija, shedi, shka ma bukur. Edhe aty, manë plenumin edhe demaskojnë rastin, e detyrojnë këtë Rankovicin me dhëndorheqje, e tash, një prej motiveve me shkarkue e me demaskuat politik të udbës kanë qenë trajtimi shqiptarve. Jo që s'ka dit Tito atjerë deri atërë, po tash i ka hynë punë për me mujtë me diskreditua. Edhe nërë tjera për menet që kemë ledhja të pricave, ju t'i zdinë nështë që ka janë të pricat, ke lezu e pra. Me njëherë mas luftës që i kanë shkatrua njërzit për të rre, edhe detyrua në varfënit të mërshme, mandej vjen aksion i armë, mledhe armëve, si aksion tjetër, mandej vjen dëbimi për Turqi, dhe me thonë, detyrimi mu deklarua si Turq për me përzana tje, dhe me thonë,
argumente që ishin shumë diskredituese për një sistem që pretendonte të thotë se janë të gjithë barabartë, se të gjithë duhet jenë të lumtur, në arsim të gjithë barabartë, në ekonomi, në pushtet, e në vërtet kërkun njohën. Në polici, për shembull, kanë qenë 2-3% shqiptarë, në milici, se ashtu i kanë thonë në shërbimet mërënshme, në kuadrin e ushtaragve, as 5-6 shqiptarë kanë qenë, oficerët e tjerë, në diplomaci 1-2, do më thonë, gjithë kënë të pabarabartë shkur të Shqipë. Oh. Do më thonë, për mua kjo është ajo ngjarja që e ndryshoi jetën. Edhe na fillu me folë. Unë isha ushtar, po mas një muaj u ktheva këtu. Unë, para se të shkoj ushtar, kom pas një problem të madh me 63-shin me udhën. Me kapen, kom qenë me një Rezhep Vllat, ku ka qenë një gazetar edhe shkrimtar i në Macedonin, plakën e vllazimit. A i kishtë ardhë me thyë qeka në atë kohë, se 63-shin ndodhi tërmet në Shkup, e tash aty që ishin dëmtu, u jepshin pare ndihma për me sanua gjenin, po jo pare të gashme, po qeka. Me ata qeka me ble material ndërtimor. E tash shqiptarë, dikush vishin këtu, natyrisht dalavere, me i thyë qekat, si kur kanë ble material ndërtimor, në vërtet marshin pare. Po, qillon 27 nëndori. Do me thonë prak 28 nëndorit. Atër sa ishte lëshu bëzhuri tash Hotel Swiss, dajman. Se po flasim në gjari, mas në gjari. Edhe me atë u takon, kisha krye punti, këse gjithmonë për ditën e 29 nëndorit, na nxjerrshim numër solemn rilindja për ditën e Republikës Jugoslavisë. Isha e dita e avnojt. Kisha mbledh materialit e i kreva detyrat e këto, u takova me këtë Rezhepin, edhe një shok tjetër ka qeni Kumanovës, hajde po pijim ka njën në bëshur, ka hora 11-12, erdhë njën i civil, delme në disha kushjeti, hec mas nesh, mos të detyrojnë marrë milicë me të marrë, edhe u qova, në atë ko nuk mund të kishte banda kësa ilegale si në shuacin sa dalë të dera, ishte ai automjeti me numër të milicisë dhe emën milicia, më shtinë mrena, gjithë natën në mrena. Si, krejtë ke kom pas trupin. E tash, motivi se ke festuë 28 në ndorë, ditën e flamurit. Edhe me pranu, unë nuk e pranojsa. Sa do që mund të kisha në shpirtë në meni kret, po nuk e pranoha, me në gjesë më lëshuën. Edhe nërë tjera, ju e një nërlinje kret nacionalista, e një kështu. Të nesërmen, unë shkova të ishte Mehmet Shoshi, drejtar, një prej pejeni. Shkova i thash, unë po alëshoj rilindjen, i tregova krejt që ka ndodhë, edhe ai me një kuadri partisi, ishte, ka qenë sekretar atë kohë, ma herit i rrethit 5, që kanë qenë funksion shumë i naltë. Nuk më në shkuam, kebe nejtë, por ullu shkruje një ankes qëreja komitetit, edhe përshkruje krejtë që ka ndodhë. Nuk
del nështa kur gjëma për kësaj, për letmet e gjurëm, shikate. Edhe unë ashtu banë. Ndërkohë, 65 në shkova ushtarën. Edhe prej ushtrisë, ndërkohë, ky Mehmet Shoshi, bëhet, si që qëshin atër sekretari punëve të mërëndshme të Kosovë, minister i mërëndshme për Kosovën, Serara Ankoviqi, apo kupten, tash i fillun me vendosë shqiptarët pozita po, ky, aty edhe ky punë e parë, një prej shembujve, e merë rastin tem edhe e dërzën në komitet, e marën atë inspektorin e UDBS, e shkarkojnë për detyres, bat puna jem e madhë, afirmimi jem, edhe si gazetar, hajde tash me i përcilë atë nxarë, edhe apo dënë ti me mëri unë kandidat për kryetarë të rinisë Kosovës, në këtë bazë. Naturisht së vana, unë e përmena gjithë të se filloj afirmimi i shqiptarëve. Filloj edhe drejt u hapë fakultetet ma herët kënë hapë, qysh 60-shin. Qysh 60-shin kënë hapë fakultetet edhe aja filloj me ndërshu edhe atmosferën, klimën komtare, me foljakun këtu. Edhe ndërkohë, si të thëmë, u hapen sytë, u pasë, qëfar pa drejtësishë edhe qëka duhet të kishim na. Edhe më rrinë edhe studentë edhe që kishin fillu studimet në Ljubljanë, Zagreb, me një horizont krejtësisht tjetër, edhe me kulturë politike tjetër, dhe më thonë, që nuk dura ishin ma edhe krejt pa drejtësit e gjitha këta. Edhe të nga djeta. Jo, s'ka gja. U organizuën demonstratat e 68. Unë kom pas atë fatë. Dhe me thonë, i përcola në gjarët debatet, diskutimet për deformimet si që qëshim na të Rankovicit mbi populatën shqiptare që kanë qenë të regime me i pa gazetat e asaj periude të rënqethet trupi, qëfar torturas, qëfar rëfimesh njerëzit, rëfime dhere i sa njerëzit i kanë re, edhe pse i ka pas lavru arën, një ka të kuq, një ka të zi, se kjo simbolizon në qyrat kuqezit flamurit, për marë një prej shemujve që sa duket banale dhe tragik. Do të thëmë u ndërgjërësua, rinia vëq kishë hecë për para, edhe organizohen me mbajt demonstrat 68. Në kohën kur në Jajce, që është veni ku ka linë Jugoslavia, si që quaj federative e Titës, ardhë bursteta shprej gjithë botës, këtu demonstrata rinia kërkon barazi në kuadrët të Jugoslavisë. Nuk ishte atër kërkes, asë për ndami, asë për bashkim me Shqipnin, po për barazi. Fati im që unë kom qenë rrjedhë, komplet, se unë qysh atër kur kom ardhë në Prishtinë, si të thash, në masëvarit. Mratë të shëqënohëm me një Ismail Dumoshin. Aj ka qenë Prishtinali vendas, një nanë jeshtë zakonisht bujare. Edhe ne, sidomos që vishim prej malit zi, e kishim cerdhe. Shkojshim sa për zhëtëfar dë halim, me metë pa banes, me metë pa bukë, shkojshim atë. Dhe me thonë, tash unë isha ma gazetarës, kisha nevoj për kësë ndimash, po shkojshë po, si të nana. Dhe aty të është këj grupi organizator i demonstratës. Natyrisht, në ajnështë s'kishin avalet, dishprejmë. Edhe krejt planin, krejt detalet, si të thushë, janë projektuar në qëpi. Se vla këti Ismailit,
ishte organizatori kryesor, Osmani Kapase, ka vdek edhe ai Majrisi Ismaili, po ishin edhe këta Selatin Novosela, Njereka, kush kanë qenë, Muqolli, Betir, plat, dhe me thonë e disha edhe kështu që unë e kam ditë, se si do tjetë, ku do të bonë të fakulteti filozofik, dhe me thonë që atje ku ma vonë u bonë biblioteka, kisha thirë edhe një mikë prej manastirit në Macedonisë që i punën të në arkivin e manastirit, me ardhë me pa me qenë dëshmitar i nxarjes, kështu që kemi dalë i kam përcilë, prej a deri në zhe që ka ndodhë. Naturisht, nesë në lenë, asë me raportu, edhe jo që kam qenë aktiv, po vetëm vëzhguz që i kam njekë. Shkova në rilindjet në esmen, thash që ofse duhet përshkrim në gjarës, më ne bëj. Thash jo, se dhe që ka të në qënë të një ugu, kemi urë dhe nasë një resht. Edhe që ka të këtë komunikat prej komitetit edhe supit atër i thashim po policist, milicist, kështu që tham e kom për cilë vazhdimisht këtë situatë. Edhe nuk u bo asë një raportim, absolutisht? Ka pas vetëm në fillim, ka pas vetëm se në Prishtin një grup trisht, frustruum, edhe ato si që kishë shkrua Tanjugu, agjensi që ishte shtetënore, shkaktuar një qërëgullim, po asë dimensionet, asë sa kanë qenë, kanë qenë me mija në atë proteste. Ata interesant, po kjo ishte se njerëzit mush me zveti. Ata kanë shkuar në për shkolla edhe ku do, dhe kanë shpalë orën kur dhe të njësë protesta. Ka qenë duket 15-4, 10-4, këmë harruë, po kjo ka qenë e parola të veni. Edhe në një moment, në ora 4, të gjitha rrugë tash që këj bulevard, si i thovë Nan Tereza, atër ka qenë Marshali Tito, është mush me demonstrant që vishin nga gjitha rrugët e qytetit. Njëtën kohë ka pas ma ndë edhe në qytetit tjera, në Pondujevë, në Gjakovë, Prizren, Tetovë, sa tërë me ndekëshim ma gjanë. Po, punisim qatët e 68-she, vesh edhe njëherë me në kalëzu, vesh sa për vazhdimësi, po, me në kalëzu... Me ndërlidhë, po. Po, që keni mbulu në gjarë, keni qenë në gjarë, po ma ne cenzurë, po, po. A, po fillojme, e? Po. Ishte një ngjarje krejtësisht e pa pritur, ishte edhe pa zakonshme për kohën, 68-i, koha socializmit e asaj diktaturë të egër komuniste. Edhe në Kosovë një grup studentës që kishin ardhë nga, kryesisht nga Universitetet e Kroacisë e Ljubljanë e të Slovenisë, ku kishte një frymë që dallon të pak prej këtyne pjesëve tjera të asaj Jugoslavije që ishte atëherë, ishin pra ma liberali, ishin ma afër demokracisë përëndimore, i hynë organizimit një demonstratë me cilat kërkonin, do të kërkonin barazi për shqiptartë, edhe për Kosovën që tjetë një njësi e barabart me të tjera, me republikat e tjera. E ne sishim kurkun, ishim një autonomi krejtësisht e varën nga Serbia, pavarësisht se ishim edhe për nga numri popullësis një shqiptartë, ma shumë se shumë fishë se Malazezët, ma shumë se Slovenët, ma shumë se Macedonasit, nuk i kishim ato të drejta. Unë kisha atë privilegjin që tisha si pjesë gati e një familjet Prishtinës Ismail Dumoshi, një oftën për përcaktimet e saj patriotike, shprehem
edhe pse pengojmë këta shprehje e tilla. Dhe në shpinë e tij në fakt janë bërë përgatitjet për atë demonstratë të 68-shit. Kështu që e dija se çfarë do të ndodhë, si do të prej ku do të fillojnë, çfarë do të jenë edhe parullat, se isha i pranishëm në bisedat e tyre, jo as si organizator, as si ndonjë ideator i asaj që do të ndodhte. Po për këtë qëllim kisha njoftuar një miktimin nga manastiri Macedonisë, një Teko Taipi që uj punon të në arkivin e qytetit. Manastiri është një qytet shumë i rëndësishëm për historinë e kulturën tonë shqiptare. Aty ka lindë edhe ABC-ja që e kemi sëtë Shqipe. Dhe ai erdhi me qef, sigurisht edhe nga pasionet e ti si arkivist që ishte edhe historian me vokacion. Dhe erdhi. Unë e dija se do të ishte ashtu, ka qenë edhe parulla, them, 10-4, do me thonë se ka ardhë, do me thonë edhe si metaforë, kanë ardhë minutat e funit, ishte thirrja në për shkolla, se ajo ishte popullata që edhe studentët që do të përbënd të turmen kryesore të protestuosve, dhe u përnova pak me gjithat mikun, se unë banoja në lagjin Ulpianë, në krejt afer spitalit, kurse këta do të nisëshin prej oborit fakultetit filozofik, filologjik, që i thëshim edhe atëherë, dhe do të derdhëshin drejt qendrës qytetit, atëherë kjo bulevardi Nën Tereza tash, atër quhej rruga Marshali Tito, si që ishin të gjitha rrugët kryesore qyteteve të Jugoslavisë me emrin e tij. Dhe protesta do të ndodhte para teatrit tash kombëtar, atër quhej Teatri Popullor i Kosovës, dhe do të natyrisht se duhet lëvizte dhe vinte me kërkesa para Komitetit Krajnor, tash Ministria e Kulturës. Ishte, do me thonë se edhe kjo, për shkak se Komiteti e Partia atër ishin, thuja, pushteti. Asgjës bëjmë pa miratimin, pa bekimin e Komitetit. Dhe u nisëm po, u pasë po vënohem, e takuam një shok që punon të në Institutin Albanologjik në atë kohë, një Rustem Berisha, dhe aj me veturën e ti në atë kohë, kanë qenë këto fiqat, veturat e vogla, prodhimi fjatit, e nalëm dhe i treguam që ka puna, ju këthujem e njëherë, por më rrim deri të tashë, ku është Radio Prishtina, atër Radio Kosova, atër në mërdet, atër ishte Radio Prishtina, po mandoj ishte rritë turma dhe së më në vizja ju këtyve, ne u inkuadrum, u përshim në valen, si thëmë, në lumin e njerëzve që marshonin drejtë qendrës, ishte, si thëmë, aja derdhja e popullatës nga gjitha drejtim, nga gjitha rrugët, thua, si është ajo shpreha që qënin në qendrën e qytetit. Pse edhe në përshkolla, kështu, ka qenë, si me thënë, thirrja e këtyne kasnesve lajmëtarve, thirrja për protest, vetëm hapej dera e klasëve, edhe u thuaj 10-4, dihej se do të ishin në 4, se ajo ishte ideja që në ora 4 të njerëzit të jenë në këtë bulevar rrugë. Marshali Tito dhe ashtu ndodhi. Mosh rruga, policia ose milicia atër si e quishim, edhe ajo ndodhe befasur, që ditërisht nuk kishte rjedhë
lajmi, edhe pse aq haptas, aq thuja gati publikisht, ishte bë thirrja për demonstratën, nuk kishte mri që ti që të mobilizoj milicin për ta penguar, se sigurisht do ta pengajshin. Ka qenë data 28 nëndorë, dhe më thonë, në prak të 29 nëndorë, një fest që atëherë festohoj shumë në Jugoslavi si fest kryesore, ishte dita e themelimit Federatës Jugoslave Socialiste, që kishte ndodhë në Jajcën, në Bosnje, atje ishte edhe Tito, kishin ardhë dhe miqë të Jugoslavisë në atë kohë nga gjitha antë botës dhe atje po festoj kur këtu shpërtheu një demonstratë që ishte një thirrje që atëherë logaritë e trajtoj si admisore, si demonstratë për shkatrimin e Jugoslavisë, për cenimin e integritetit teritorial, dhe organizatorët ishin përgatitur, e di, po thëm, me që isha në ato qarqe, kisha një gjuë, jo pjesë e organizimit, ishin përgatitur për sakrificat. Mirë po, Tito ka qenë njëri shumë pragmatik, shumë i mençëm, dhe kur kishte mri lajmja atje, që ma vone kuptuam se qka ka ndodhë, a i edhe u deklaru për e andaj, nuk është gjanë serioze, një grupë trish me drejt shqiptarë në Kosovë, kanë bëha një protest, kanë bëha disa kërkesat arsyshme, dhe se pushteti do t'i trajtoj ato, ndërko. Kështu që kalej pa u duk jo me shumë pasoja. Në vërtet arrestuan i kapën ndërko organizatorë dhe ata u dënuan me jo me ato dënime drakonike që dënoshin shqiptarët për këso rastësh, por u dënuan me 5, 6 vjetë, 3, 4 vjetë, e kom harru numërin e sakt, po ishte një numër i tyre. Por, është interesant, ndërko me të vërtet ndodhi që disa nga kërkesat e shpalura në atë protest edhe u realizuan. Nuk u realizua e kryesore, që ishte për Kosovën Republik, por u realizua që Kosova të ketë kushtetut, deri atër kishte një statut i cili nuk, vetë edhe si emën, nuk pasyrante një trajtim barabar të Kosovës e Shqiptarve me republikat e tjera, që tjera të ishin slave, vërqina ishim Shqiptarë kërësirë. Që shesha me dheri atëherë? Statut i Krahinës Autonome Socialistet Kosovës. E tash u kërkua kushtetut edhe me të vërtet ndërkohë u banë ndryshimet në kushtetutën e Jugoslavisë, qëtë është e faza e amendamentimit të saj, në të cilat u banë ndryshime dhe Kosova me të vërtet fitoj disa prerogativa në nivel të federatës. Tash ishte e përfaqësuar në, ishte një dhoma në kuvendin e Jugoslavisë, parlamentin, pra ta të shumë, ishte dhoma e republikave, u kryu dhoma e republikave dhe krajinave quaj. Nuk më kujtohet saksisht numër, po më duket, ndërsa republikat kishin nga 15 përfaqësues në atë dhomë, a e ishte dhomë që vendos të jepte vullën vendimeve të parlamentit Jugoslavë në atë kohë, Kosova i kishte 10, dhe me thanë, dy të tretat e asaj përbami. Mandej, kishte antarin përfaqësuesin e vetë në kryesin e Jugoslavisë edhe në kryesin e partisë. Ishin dy forume shumë të rëndësishme të cilat diktonin praktikisht politikat në federatën e atërshme të Jugoslavisë. Tash, Kosova ishte e përfaqësuar si republikat në këtë dhomë, por
ndërsa ato kishin nga dy përfaqësues në kryesinë e shtetit, Kosova kishte një. Edhe në parti kishte antarin e vetë dhe i vinte edhe radha që njëherë të kryesoj, të jetë kryetar i Jugoslavisë. Natyrisht, sa ishte Tito gjallë, a ishte kryetari përjetëshëm edhe ashtu që shpallë, kryetari përjetëshëm, por pas vdekjes tij qilloi bash shqiptari të jetë kryetari kryesisë që rastisi të jetë Fadil Hoxha, Mazgabosha. Pastaj u krijua edhe Universiteti i Kosovës, se deri atër nuk kishim universitet në Kosovë, kishte fakultete, ishin krijuar fakulteti filologjik, filozofik, ashtu quaj, aty përfshin të degët që përgatisin kuadra për arsim, dhe më thonë profesor shkollave të mesme, u krijuar, ishte ekzistente fakulteti juridik dhe ekonomik, kishte fakultet shkollë të naltë arteve, do më thonë arteve pikturës, nërko u shëndruën, ishte shkolla e naltë, u shëndruën fakultet, dhe pas kësaj prej këtyne u krijua universiteti, u hap fakulteti i mjekësisë, u krijua Akademia Shkencave dhe Arteve, Instituti Albanologjik, dhe me thonë, u hapen shtigje që me dëvërtet e avansonin pozitën edhe kushtetuese, edhe politike, po edhe shoqërore të Kosovës. Me tjerë, dhe me thonë, arriti disa efekte. Ndërkohë, u hapen edhe shtigje për bashkëpunim me Shqipërinë, që deri atëherë ishte një modë ndaluar të ndigjoje edhe Radio Tiranën e televizionin e Shqipërisë ta shikoje, tash veç filluan të vinin ndërkohë, mas ndo një viti, flasë, pro, jo me njerë mas demonstrat, po ardhen shtatë e njëshi, dyshi, kurse me kushtetutën e shtatë e katërshit, praktikisht ne u afruam me status me republikat tjera. Qa dështë një pytje, kur u këthyt ju prej demonstratës në gazet, që dështë të rapo të për të, që ndodhë? Pa, tashë, bas gjitha saj natë që ishte shumë dramatike, me gjitha të ndërhyri milicia, erdhen sëllën edhe zjarë fikset me këto shkullmet e ujtë që të shpërndajnë protestën, sepse nuk ishte protest vetëm e studentve e rinis, po asaj ju bashkua, populli ishte taman gjithë populore, janë disa gjarë skena interesant, ishte nështë ta ka qenë e premte, unë e kom harrua ditën, po më duket sikur ka qenë e premte, po edhe në qovë se s'ka qenë e premte, ka qenë koha kur besimtarët ishin fut në për xhamia të falnin, ose akshamin, ose kështu diqka, e di protestuesit kanë hyne për xhami dhe u kanë ban thirje atyne që përfalishin që të bashkoheshin fëmijëve të tyre, edhe ata kishin dalë. U bajtën fjalime në atë para teatrit, tash kombëtar atër teatrit popullor, majmen se aty sëllën komiteti, tash u komiteti, tash ishte pushteti e partije, ishte gjithë shka. Kishte thirë profesorët ma autoritativ që të bënd të thirë studentëve që të shpërndashin, sepse si mas logikës edhe si mas analizave tyre, këto protesta mund të dëmtonin
qashtin, interesin shqiptarve që kishë fillu me gjitha të mërte një zhvillim me hecë dhe për para, se për ndodhë të gjithë shka mas ramjes Rankovicit dy vjetë ma parë. Nërta ishte Mark Krasniqi, Majmen, Dervish Rëzhaja, ishte nuk po më kujtohen të gjithë të tjerë, por Majmen që ndërta, ndër tjerë që dolin të flasin, doli edhe Shmaj Bara që ishte antar i kryesis Komitetit Krajnor, dhe ai fliste për arritjet, për perspektiven, për ecin për para shqiptarve që kishte edhe bazë reale se me të vërtet mas luftës dytë pozita e shqiptarve kishte ndruar.